Ne në 2018 na është shën banesat si rezultat i hapjes tërsisë rrugës Kombit. Dhe në atë moment bashkia erdhi, bani procedurat, bani aktin e konstatimit, e kaloi në këshill bashkiak, e kaloi në prefektur dhe ishin të gatshëm të gjithë për ta mbyllë procesin, për të na dhënë dëm shpërblimin e masën e shkuën humbledh këshilli teknik i ANSH-s dhe u vendos që dëmtimi i shtëpive ka arsye rezultati shemë i hapjes trases. Ne nuk na ka dhënë certifikatë për 7 banesa. 4 janë të regjistruar pjesërisht dhe 3 janë të paregjistruar fare. Ne po të ishte ligji ka dalë për regjistrimin para 91-shit, ligji në 2020 për regjistrimin e ndërtimit para 91, edhe ligji për saksimin e sipërfaqes ka dalë në 2018. Mbi atë bazë ligji kemi vendosur, dorëzuam kadastër gjithë dokumentacionin dhe këto vendimet e këshillit të gjitha, por nuk u bë mundur. Si rezultat i kësaj, me kontributin e prefektit Lirës, bëmi takim me Lamën 22-shin janar. Dhe na u premtu që do bëj bashkë me përgjegjësin juridike të kadastrës, një këshilltar juridik, kur u bë puna mas 10 muajsh me datën 1 nëntor 2023, bie përgjigje 2022, bie përgjigje që nuk regjistrohen shtëpijat për arsye se janë të shembra. Na për atë e bëm takimin. Na jetojnë të gjithë me qira dhe lëvizin ke njerëz të vet në Reps, në Lezhë, në Rrëshen, ku të mundna. Për arsye se nuk ka mundësia financiare, por ne s'po kërkojmë bonus qiraja asgjë. Ne kërkojmë dëmshpërblimin si të gjithë banorët e tjerë, si 80% janë ndërkujtuar.